Ne të përshëndesim dhe të kalojmë linjën shqipje. Përshëndetje Delfina, përshëndetje themi të gjithë shikuesve të programit të mëngjesit. Pra ndodhemi këtu tek qyteti Vushtrris, ku sot do filloj java e kulturës, i organizuar, siç e thatë, pra nga organizata Access, dhe për të biseduar me detajisht, unë kam dy të ftuar sot. Është drejtuesi i kësaj organizate, Arianit Jashari, si dhe kemi Meri Drosopoulos, e cila vjen nga Greqia. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Arianit, po filloj me ju, na tregoni pak më shumë për këtë organizim që e keni bërë dhe do ketë aktivitete të shumta pra gjatë këtyre ditëve. Mund të na tregoni pak më shumë për detajet? Fillimisht faleminderit për mbulimin që e keni bërë kësaj ngjarje kaq të rëndësishme që na po konsiderojmë se është e rëndësishme. Mirëmëngjes juve dhe të gjithë teleshikuesve të Radio Televizionit Kosovës. Sot realisht në organizimin e organizatës Access me mbështetjen e Ministrisë Kulturës, Nisjes dhe Sportit, po ashtu edhe me mbështetjen e drejtorisë komunale për kulturin dhe sportin në komunën e Vushtrris, do të filloj java e kulturës, e cila organizohet në kuadër të dialogut ndërkulturor, që është projekti i organizatës tonë. Dhe gjatë gjithë javës, nga sot deri me datën 9, do të ketë aktivitete kulturore kryesisht nga të rit, cilat do të përfaqësojnë ndërveprimin kulturor në mestrive. Fillimisht sot kemi një panel diskutimi mbi rëndësinë e dialogut ndërkulturor. Panelistët e nderuar që kanë pranuar që të jenë pjesë e këtij paneli janë Almir Mohavic nga Smart Innovation Center Kosova, historiani ligjëruesi universitar Mentor Hasani, historian, dhe Meri Drosopoulos që vjen nga Thesaloniku i bukur i Greqisë. Të nesërmen do të vazhdojmë me aktivitete ku të rit do të zhvillojnë pikturë, do të punojnë në pikturë për të parashitur të kaluarën dhe të ardhmen në sy të artistëve të ri, që kryesisht do të jenë tema që pasqyrojnë bashkëjetesën, mirëkuptimin e ndërsjellë kulturor, paqen, tolerancën, lirinë e lëvizjes. Këto janë tema. Arianit me siguri ka edhe detaje tjera, po ta pyesim Marin se pse ka ardhur konkretisht gjatë këtyre ditëve në Prishtinë dhe kush është Mari. Unë kam ardhur nga Greqia për javën e kulturës këtu në Vushtrri dhe jam me të vërtetë shumë e lumtur. Jam ftuar nga organizimi Access. Kolegu im Arianit Jashari është si ambasador për rininë midis Selanikut dhe Kosovës. Kemi ardhur me një grup grek dhe shpresoj se mund të kemi edhe një bashkëpunim produktiv në nivel kulturor dhe arsimor midis Selanikut dhe Kosovës apo Vushtrrisë. Po, dhe po e flit një gjuhën shqipe bukur. Cila është Faleminderit. Unë kam ardhur me një dashuri për Kosovën, për popullin kosovar dhe me shumë respekt për historinë edhe për kulturën këtu. Dhe mendoj që është drejt dhe dëshira ime të mësoj edhe gjuhën, edhe kulturën. Dhe që sa kohë keni fillu që ta mësoni gjuhën shqipe? Është 2 vit, akoma nuk shqiptoj mire, por kam të vërtet shumë dëshirë dhe shumë respekt. Dhe si po duket qyteti Vushtrris? Keni qenë edhe më herët këtu? Është herë e parë, kam lexuar që është një qytet antik, që ka një histori simbolik për popullin kosovare, dhe prandaj jam shumë e lumtur dhe shumë e krenare që jam këtu. Apo duket ashtu siç edhe ke lexuar për ta? Po, duket si në fotografi, është shumë nostalgjik, shumë authentik dhe me të vërtet shumë e bukur. Po, Arianit, detaje tjera të këtij organizimi. Faleminderit. Pas përfundimit të këtyre pikturave, do të ketë edhe një ekspozitë e cila do të jetë e hapur këtu në kalon e qytetit Vushtrris, do të jetë ekspozitë e hapur për publikun e gjerë. Këto 10 fotografi do të simbolizojnë në një farë forme, do të ketë një ndërlidhje në mes të 10 vjet shtetësisë tonë dhe ende qytetarët e Republikës Kosovës, ekskluzivisht rinia, nuk e kanë lirinë e lëvizjes, kështu që përmes artit dhe përmes këtyre pikturave që do të punohen nga të rinjt, do të simbolizohen urat në mes të Kosovës dhe vendeve tjera të Bashkimit Evropian. Arianit, pse ke përzgjedhur pikërisht qytetin e Vushtrris që të realizoni këtë ide? Qyteti Vushtrris ka një kulturë dhe ka një gërshetim në mes të antikës dhe kësaj modernës. Dhe më së miri vlerat kulturore dhe artistike i përfaqëson rinia. Kështu që target grupi dhe bars këtyre aktiviteteve janë pikërisht trite e qytetit Vushtrris dhe jo vetëm, ka nga Mitrovica dhe nga Skënderaj, por që të rinjt do të jenë ata që përmes artit dhe përmes punës tyre do të përfaqësojnë krijimin e urave dhe do të përmes artit do të synojmë të depërtojmë botën e jashtë. Kemi objekte të vjetra këtu që i përkasin pothuajse edhe antikës, dhe sa po ruhen këto objekte dhe në çfarë gjendje kemi? Janë gjendje të mirë tani? Jemi tek kjo pjesë. Realisht, siç e shihni, kalaja është
është e shfrytzueshme dhe është në gjitha aktivitetet kulturore po besoj që mund të bëhen në kala. Mirë po, realisht do doja që edhe qendra rinore, e cila ka përfunduar pothuajse si objekt ka përfunduar para 5-6 muajve, të funksionalizohet sa më shumë dhe të vihet në shërbim të rinisë, në mënyrë që rinia ti zhvilloj programet dhe aktivitetet e tyre. Po. Mari, po çfarë do të diskutoni konkretisht në këtë panel diskutimi sot që do e keni këtë pjesën e juaj? Do të flasim për dialogun ndërkulturor, dhe unë do të flas për dialogun midis Greqisë dhe Kosovës, sepse mendoj që duhet të kemi një bashkëpunim me produktiv, me kreativ, dhe duhet të bëjmë një ure, sepse unë kam... Cili është niveli i tanishëm i këtij bashkëpunimi ndërkulturor mes Kosovës dhe Greqisë? Është minimal dhe më vjen shumë keq dhe mendoj që mund të bëjmë gjëra të bukura, sepse unë kam kuptuar që këtu ekziston një rini që është shumë kreativ, që imagjinon, që bën kulturë, që është shumë artistik dhe unë nuk e di, mendoj që mund të kemi një bashkëpunim së bashku dhe të bëjmë gjëra të bukura. Dhe kush mund ta filloj këtë bashkëpunim më tepër? Rinia, gjithmonë është rinia, edhe njerëz si Arianiti që janë si ambasadorit. Mund të bëjmë një ure ndërkulturore dhe të njohim njëri tjetrin me mire. Po. Arianit, po sa është e lehtë që ti kemi këta panelistë pra nga jashtë siç i ceke, për shkak se janë shumë të tillë sot që do jenë prezent në këtë panel? Realisht është pak problem, por prapë është më lehtë këta të vinë në Kosovë se sa ne të shkojmë tek vendet e tyre, për shkak edhe me Greqi kemi. Edhe me Greqi, po kryesisht problemet pra me vendet cilat sot vinë panelistët e nderuar, kemi probleme politike. Dhe nuk kemi probleme kulturore dhe nuk kemi probleme ta zonë, për shembull ne mund të bashkëpunojmë shumë mirë në aktivitete rinore, në nisma rajonale, por problemi është tek çështjet politike dhe që po besoj se me një ndërmjetësim të rinisë dhe të aktivitetit. Faktikisht puna jonë, vetë puna jonë është një mesazh dhe një sigurim se trit janë ata që dëshirojnë të thyjnë urat, dëshirojnë të thyjnë barriera dhe të krijojnë ura komunikimi me njëri tjetrin. Ky është edhe vizioni im, sepse populli grek do popullin kosovar. Sigurisht që ekzistojnë stereotipat, por mesazhi është një mesazh shumë i pozitiv dhe një mesazh paqes dhe dashurisë dhe respektit. Po, është shumë mirë kështu siç po thani. Po çfarë bën organizata juaj herave tjera? Përveç këtij organizimi që ai keni bërë. Po, Organizuar Access është organizatë rinore, me bazë këtu në Vushtrri, dhe kryesisht ka për qëllim përmes edukimit jo formal, përmes aktivitetit në kuadër të edukimit jo formal, të fuqizojë rolin e rinisë në vendimmarrje, po ashtu merret edhe me projekte sensibilizuese, vetëdijsuese për rininë, jo vetëm Vushtrris, por për rininë në përgjithësi, çdo herë duke e vënë në theks të veçantë fuqizimin dhe promovimin e rolit të rinisë, një aktor shumë i rëndësishëm jo si e ardhmja, por si e tashmja e vendit tonë. Po, Mari, je do të thot pjesë e këtij paneli, je ftuar nga Greqia që ti jesh këtu në Vushtrri gjatë këtyre ditëve, po do i ftoni nga Kosova, do keni projekte që do bashkëpunoni? Sigurisht, dhe duhet të them që prezenca e kosovarit në Selanik është shumë dinamik, sepse dhe Selanik është një qytet ashtu Ballkan, por gjithashtu evropian, tamam si Kosovë. Edhe studentët kosovarët që janë në Selanik janë shumë aktiv, shumë dinamik, dhe unë mendoj që së bashku mund të kemi projekte të bukura. Por gjithashtu duhet të them që këtu jemi me një grup grek, që kanë ardhur nga Selaniku vetëm për javën e kulturës, sepse është më mirë të jesh këtu në vend, sepse unë them që Kosova është bukur, por është shumë më mirë të mund të jesh këtu dhe të jetosh eksperiencën live. Faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë edhe ty Arianit për gjitha këto informacione dhe ty shkoj puna mbar që i keni filluar këtë aktivitet shumë të rëndësishëm këtu në qytetin e Vushtrrisë. Faleminderit shumë edhe për prezencën juaj këtu në Vushtrri dhe po ju ftoj që të jeni pjesë e aktiviteteve gjatë gjithë javës. Patjetër, faleminderit. Faleminderit shumë. Po. Delfina ka që sa i përket kësaj bisede pra nga kalaja e Vushtrrisë këtu në qytetin e Vushtrrisë, pra ku do filloj java e kulturës në kuadër të projektit dialogu ndërkulturor, pra siç u thash, organizuar nga organizata Access dhe mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit si dhe nga UNICEF-i, do ketë aktivitete të shumta pra gjatë këtyre ditëve me të ftuar edhe nga vendet ndryshme të botës. Linja për ju në studio.
Shqipet, faleminderit shumë për të informacion që sot për ne dhe për shikuesit. Kalojmë tutje të informacionet më të reja për sportin. Shqipëria mposhtet përsëri derisa Zvicra arrin të ndahet baraz me Spanjën. Brazili tregoi formë të lartë kundër Kroacisë. Detajet e tjera i shohim në kronikën e Visarit.